Vizita e sekretarit të ri të NATO-s vije pikërisht në këtë fillim mars, një vit pasi vetë Drejtoria për Inteligjencë Kombëtare vitin e kaluar, pra më 13 mars, pati paralajmëruar në një raport të gjatë se mund të ketë tensione në Republikën e Kosovës dhe në Bosnjë, dhe për gjitha këto zhvillime, pra një vit më vonë e kemi rrutën në të dyja këto vende, të paktën deri tash janë vende të cilat janë konfirmuar se do të qëndroj sekretari i përgjithshëm i NATO-s. Për këtë dhe për zhvillimet e tjera natyrisht në lidhje me situatën e sigurisë në vend, do zhvillojmë një bisedë tani me Shkelzen Sopjanin, ish inspektori i përgjithshëm i Agjencisë Kosovare për Inteligjencë. Faleminderit shumë zoti Sopjani që jeni bashkë me ne. Faleminderit për ftesën. E përmenda pra në krye të këtij paralajmërimi se kemi pasur një paralajmërim tjetër një vit më parë që ka ardhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për një eskalim të mundshëm të situatës në Kosovë dhe në Bosnjë. A do të presim diçka të ngjashme bazuar në të gjitha zhvillimet përgjatë këtij viti në rajon edhe në një raport të ri si vjet? Po, është e qartë që rreziku më i madh për eskalim të situatës në rajon është Bosnja, me theks veçantë Republika Srpska, dhe këto e pam edhe me disa veprime të ditëve të fundit që ndërmorën atje nga vetë Dodiku, i cili me çdo kusht po tenton që ta ndajë Republika Srpska dhe ta minoj pra kushtetutshmërinë dhe rregullimin momental shtetëror që ka Bosnja dhe Hercegovina. Dhe këtë për arsye, nëse mundem me thonë, me arsyet janë krejt personale, mirë po i kamuflojnë si arsye nacionale, marrë parasysh se i njëjti veç është dënu prej shkallës të parë atje, me një vit burgim dhe 6 vite mos ushtrim të ndonjë funksioni publik. Pra, edhe pa këtë zhvillim, ka pas tensione dhe gjithmonë ka pas pasiguri në Bosnjë. Njëjtë është edhe në Kosovë, mirë, po në Kosovë nuk është situata aq serioze sa kishte me qenë Bosnjë, pasi që në Kosovë kemi një rregullim krejt ndryshe, po edhe një homogenitet shumë më të madh në popullatën e Republikës Kosovës, pasi që përjashto këtë pjesën veriore, ku i kemi do të thotë ku shumicë absolute është popullata serbe, mirë, po jo dhe aq numrat më. Do pjesë tjera të Republikës Kosovës është këgja problem me ndërmarrë diçka. Po, kur kësaj shtojmë edhe këto zhvillimet e fundit që po ndodhin, që i kemi pa do të thotë përreth Ukrainës, dhe ndryshim këgja radikal të politikave të Shtetet e Bashkuara të Amerikës karshi aleatëve të saj, sigurisht se tensionet shkojnë në rritje dhe brengat janë shumë të mëdha. Dhe pikërisht për këtë arsye mendoj që është ndërlidhet edhe vizita e sekretarit përgjithshëm të NATO-s që do e bëj në javën që vjen dhe pikërisht në Bosnjë dhe në Republikën e Kosovës. Rrute po vjen në Kosovë gjatë kohës sa neve akoma nuk e kemi të konsoliduar, akoma nuk e kemi të shpallura rezultatet preliminare të zgjedhjeve, me të cilat është marrë edhe NATO-ja, pra ka paralajmëruar që do të sjellë dhe ka sjellë faktikisht 200 trupa gjatë kësaj periudhe. Po ashtu ka pasur zëra për largim të trupave amerikanë nga KFOR-i, edhe si e shihni ju, pra kërkojmë një mendim tuaj për vizitën e sekretarit përgjithshëm të NATO-s në këtë situatë kur nuk kemi akoma institucione të dala nga zgjedhjet e reja. Po, fillimisht sa i përket largimit të mundshëm të trupave amerikane nga KFOR-i, nuk e besoj që kjo do të ndodhë, sepse asnjë nga rrethanat nuk na e dhan asnjë indicie të mundshme se kjo mund të ndodhë. Kur kësaj shtojmë edhe deklarimet e zyrtarëve shumë të lartë të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të kësaj administratës së re, cilët edhe ata edhe ashtu e përjashtuan si opcion largimin e trupave amerikane nga KFOR-i, kjo unë jam këgja i bindur që nuk do të ndodhë, marrë parasysh se kjo nuk i konvenon asnjë rrethon, as edhe vetë interesave gjeostrategjike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sepse mos harrojmë të njëjtit janë prej investitorëve kryesor apo investitorëve absolut në çlirimin dhe shtetbërjen e Republikës Kosovës. Pra nuk besoj që kjo do ndodhte. Po prapë se prapë, vizita e rrutës, përkundër faktit që nuk jemi ende një qeveri që të dalur nga zgjedhjet, dhe siç po shihet është një lloj pasigurie se kush mund të jetë qeveri, përkundër faktit që vetë vendosjeve që ka fituar shumicën pjesën absolute të votave, po në pjesën shumicë dërmuese. Prapë se prapë nuk
kanë numrat mjaftueshëm që vetë ta bojnë qeverinë. Dhe për këtë marr parasysh edhe këto veprimet apo deklarimet e partive opozitare që nuk kisha me thonë që janë të prera, bazuar edhe në përvojën që kemi pas më herët në zgjedhjet më parshme, prapë po shohim që mund të ketë vështirësi. Dhe tash po shohim edhe disa tendenca, kërkesa për rinumërim të votave dhe kjo mendoj që është kryesisht për me fitu sa më shumë kohë, pra me shty sa më shumë tjetë e mundur certifikimin e rezultateve zgjedhore, derisa të dihet qartë se apo mund të mirën vesh partitë me vetë dhe si po mirën vesh apo jo. Po përkundër kësaj, unë mendoj që rrute do vi me porosi të qarta për gjithë aktorët politikë në Republikën e Kosovës, po ashtu do vi me porosi të qarta edhe për vetë forcat e NATO-s që janë në Kosovë, me qëllim që të jenë sa më vigjilente dhe sa më proaktive në ndonjë parandalim të mundshëm të çfarëdo tensioni apo çfarëdo situate që kesh me ndiku në rritjen e tensioneve, sepse mos harrojmë është vetëm një shteti, më shumë të i konvenon që të kemi një situatë të tensionuar apo një konflikt mundshëm në këtë pjesë të Evropës, dhe ajo është Rusia. Edhe rrethonat këto javë të fundit nuk është që nuk kanë shkuar në favor të Rusisë. Pra, gjithsesi Rusisë do i konvenonte. Dhe për këtë arsye edhe ne duhet të jemi shumë vigjilentë që mos bim në provokime të mundshme, sepse nuk përjashtohen provokimet e mundshme këto ditë. Dhe për këtë arsye duhet të jemi në koordinim të plot me partnerët tonë, me tekst veçantë me aktorët kryesorë që janë në NATO dhe rrjedhimisht edhe ata që e kanë numrin më të madh të ushtarëve në teren. Këtu e kemi pra me tekst veçantë janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e kemi Turqinë, Britaninë e kështu me radhë. Qysh e konsideroni ftesën që i ka bërë sekretari NATO-s Rute, presidentit të Serbisë, që ai të shkojë në Bruksel dhe ta ketë një takim sy me sy me të në qendrën e NATO-s. Kësaj radhe, ai vije në Kosovë, në Bosnjë Hercegovinë, mirë po nuk shkon në Serbi. Dhe sa lun rol në çdo raporte, sidomos bisedat që e kishte dje presidenti i Serbisë me presidentin e Rusisë Vladimir Putin, dhe ku thashte se Moska e përkra në mënyrë të drejt për drejt e pa ekuivoke Serbinë dhe do të ndihmoj në, si thonë ata, refuzimin e një revolucioni me ngjyra. Po, kjo porosi dhe kjo ftesë është edhe në linjë edhe me kërkesën që e pat sekretari i shtetit, i Shteteve Bashkuara të Amerikës për gjitha shtetet e rajonit, po mendoj që kërkesa kryesisht fokusin kryesor e ka pas është adresu pra për në Beograd, sepse siç e dim, Serbia është ajo që gjithmonë luan me zjarrin dhe mos të harrojmë, nuk është kurfar sekreti kur tham se problemi kryesor i sigurisë në rajon është Serbia, dhe këtë e dim sepse Serbia me gjitha shtetet, duke fillu nga Kroacia, Bosnia, Malizi, Maqedonia, Kosova, ka probleme. Po më shumë t'i ka me Kroaci, Bosnia, Kosovë, po edhe me Malizi, sepse mos të harrojmë Serbia aktivisht është duke punu për me minu edhe me shpërbë shtetësinë e vetë Malizi dhe me trajtu si pjesë të Serbisë. Njëjta gjë po ndodh në Bosnë, po prapë se prapë, unë mendoj që nuk do kenë sukses dhe mendoj që do vim në një situatë kur Vučić sigurisht se do e sakrifikoj Dodikur, edhe atë për shkak të presionit madh që do e ketë, sepse presioni tash veç do rritet, presionin e ka edhe nga brenda, mirë po tash do ketë presion të madh edhe nga jashtë. Edhe mos të harrojmë se në afat gjatë, nëse mundem me thonë në planin 3-5 vjeçar, faktën siç po shihen sanet Rusia nuk është më ajo Rusi e cila ka qenë në nivelin global. Pra Rusia dal nga dal po kthehet në një forcë rajonale, pra me ndikim rajonal, sepse Rusia ka humbur jashtëzakonisht shumë në luftën me Ukrainë. Edhe lufta në Ukrainë ka treguar që Rusia nuk është ajo Rusia që e kanë menduar të gjithë. Pra dhe në këtë vazhdim do mendoj që kjo nuk do i konvenon Serbisë dhe Serbia duhet që të kthehet ka perëndimi dhe perëndimi do fokusohet tash tutje në Kinën, sepse mos harrojmë kemi një Kinë, pra kur përjashtojmë Rusinë,
si akter global të rëndësishëm, atëherë mbetet Kina dhe mendoj që qasja e administratës së Trump do jetë kryesisht e fokusuar në Kinë dhe do tentoj që gjitha këto tjera, sepse edhe Irani në një mënyrë apo tjetër pra lindja e mesme veç nuk është më ajo që ka qenë, sepse Irani është dobësuar jashtëzakonisht shumë edhe me ramjen e Asadit, me dobësimin e Hamasit, me dobësimin e Hezbollahut dhe kështu me radhë në atë pjesë. Pra e kemi pasur që ka pasur ndrim të pushtetit, e kemi një Iran jashtëzakonisht pasigurt dhe shumë shpejt mund ndodhë që edhe ato të kemi ndrim edhe ndonjë revolucion të mundshëm. Pra gjitha këto na bojnë me kuptu që Amerika po don me u fokusu tash në atë pjesën e Azisë, pra në Kinë, me qëllim që të mos lejoj që Kina të jetë do ta tejkaloj Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe partnerët e saj. Dhe një pyetje e krejt për fund, Mark Rutte paraprakisht para disa jave ka folur edhe për idenë që Kosova me patjetër duhet ta ketë një koalicion qeverisës për shkak se asnjë parti sipas rezultateve preliminare që nuk janë përfundimtare dhe as nuk janë certifikuar, tashmë dhe nesër bëhen një muaj që nga mbajtja e zgjedhjeve të 9 të shkurtit, Rutte thotë se duhet një qeveri sa më shpejt dhe duhet një qeveri koalicioni. Besoni që me përvojën e tij prej politikani pa ashtu duke qenë në shumë mandate edhe kryeministri i Holandës, ai do të jep porosi të heshtura politikanëve në Kosovë që të veprojnë sa më shpejt në bërjen e një qeverie për shkak se çush kanë thënë gjermanët ose kandidati për kancelar Friedrich Merz na mundemi me prit, por bota nuk na pret neve. Edhe mendoj që jo vetëm Rutte që e tha kështu haptazi, por këto njëjtat porosi janë duke ardhur të gjithë aktorët politikë edhe prej vet ambasadorëve që i kemi në Republikën e Kosovës, po edhe prej aktorëve tjerë, do thotë me ndikim në Republikën e Kosovës dhe që veprojnë dhe punojnë jashtë Kosovës, pra prej qeverive tona partnere, sepse është në rëndësi me ditë që kemi goxha sfida të mëdha dhe sfida shumë serioze të cilat duhet të adresohen, nuk mund të shtyhen në pafundësi. Siç është ta zonë puna e asociacionit. Kështu me radhë, pra kemi një gjendje goxha të pasigurt në pjesën veriore, do i kemi zgjedhjet lokale ku mendoj që sërbët gjithsesi se do jenë pjesë, nuk do i bojkotojnë zgjedhjet. Këtë herë dhe me marrin pjesë në zgjedhje, sigurisht se do i fitojnë komuna. Kur ata t'i fitojnë ato komuna, pra lista sërbska, sigurisht se do marrin veprime në minim të institucioneve qendrore të Republikës Kosovës, pra kundër edhe vetë institucioneve qendrore të Republikës Kosovës. Pra paraprakisht do duhet merren disa vendime, sepse ne nëse vonuemi edhe ashtu, pa marrë parasysh porositë që i marrim, na do humbim na e kemi momentumin edhe pak muj për me i vendos disa temele, nëse mundem me thonë, të shtetësisë së Kosovës në atë pjesë. Dhe jo duhet bëhet edhe duhet veprohet. E për me vepru, mi marrë këto vendime, sigurisht se nevojitet një konsenzus më i gjanë shoqëror, edhe sigurisht se nevojitet një qeveri shumë më e fortë, sepse në çfarë do varianti, nëse vetë vendosje nuk e bën qeverin me njënën prej këtyre dy partive të mëdha që kanë dalë prej zgjedhjeve, sigurisht se në çfarë do varianti, vendimet do jenë shumë më të cënueshme, mirë po do ketë shumë më shumë hezitim për me i marrë ato vendime dhe gjendja e pasigurisë se do vazhdoj. Pra me qëllim për me shmangë këtë situatë, sigurisht se i duhet një koalicion për i qërë, me qëllim që edhe qeveria të ketë një patë shumë më të fortë në parlament. Dhe jashtojmë kësaj edhe patë se asnjë vit kemi duhet ta zgjedhim edhe presidentin e ri, atëherë i bën që çfarë do variante tjetër vetëm do e humbim një vetë, është që do kemi diçka. Po, faleminderit për ekspertizën e juaj, zotri Sopjani, faleminderit që ishit mysafir në magazinën informative të së shtunës, ne mbesim edhe me tutje me çështjet e sigurisë, është policia e Kosovës.